Ka qenë një situatë e rëndë në mes Omerit, Othmanit edhe Ebu Bekrit. Në kohën kur i dërguari Allahut kishte vdekur dhe nuk jetonte më. Omeri i jep selam Othmanit, Othmani nuk ja kthen selamin dhe kjo e shqetëson shumë Omerin, nga se është bela e madhe mos me fol muslimani me muslimanin. Pa mund të ketë bela më të madhe o vëllezër. Dhe në moment që nuk ja ktheu selamin Othmani, Omeri direkt shkoi tek Ebu Bekri dhe ju qajt. Ka ndodhur diçka shumë e madhe, tha. I kam dhënë selam, nuk ma ka kthej selamin. Si diçka shumë të madhe e pranoi Ebu Bekri. Nuk i tha Omerit, po punë e madhe se s'ka kthej selamin ai. Po punë e madhe mos me ta kthej selamin muslimani. Punë e madhe mos me ta kthej selamin vllau jot. Dhe çfarë ndodhi? Ebu Bekri e mori Omerin dhe menjëherë shkuan tek Othmani, i dha selam. Othmani ishte në të njëjtin vend. Në moment që i dha selam Ebu Bekri, Othmani ja mur selamin. Edhe situata u bë edhe më e ndërlikuar. Omeri si ja merr Ebu Bekrit, ja merr selamin. Direkt në temë hini Ebu Bekri, tha: Othman, ka kaluar më herët në këtë rrugë. Omeri radiallahu anhu ka dhënë selam dhe nuk ja ka kthej selamin. A mund ta di arsyeën, shkakun pse ka ndodhur kjo? Othmani vëllezër i tha: nuk e kam dëgju. Në moment që tha nuk e kam dëgju, e ndërpreu komunikimin e Ebu Bekri, tha të vërtetën e thot Othmani, për mos me lënë të paragjykoj ose të nxjerr nga goja diçka Omeri që situata nxehte edhe më shumë. E tha, si është e mundshme mos me dëgju? Tha, kisha hinë mendime të thella, duke mendu, ja Rabbel Alemin, para se gjithë është lutemi, na e bëjt të mundshme që ta marrim veten llogari para se të na merr Zoti në llogari, që të mendojmë për vdekjen para se të vdesim. Na e bëjt të mundshme që të përgatitemi për natën e varit para se të dalëm të japim llogari para melaqeve që do të na marrin llogari në varr. Tha, përderisa isha duke mendu për natën e varit, për llogarinë në varr, për ditën e gjykimit, për urën e siratit, o vëllezëra, e dini sa gjëra të mëdha janë këta? A e dini sa punë të mëdha janë këta? A e dini sa ajetje, sa hadithi flasin për këta? Pa e dini sa asnjëri nuk amnestohet për të kaluar nga kjo rrugë? Dhe kjo bela, dhe kjo mund të jetë nesër me cilën ne mund ballafaqohemi. Dhe tha Othmani, hina në mendime dhe duke mendu për të gjitha këto, e kisha hub mendjen, thash, subhanallah, sa kemi jetuar me pejgamberin alayhi salatu wassalam, sa afër atij kemi qëndruar, si nuk ndodhi një herë të vetëm ta pyesim, ja Rasulullah, si me shpëtuar nga të gjitha këto, si me dal fitimtar nga të gjitha këto. Dhe brenga e madhe e Othmanit ka bërë që Othmani ta humb mendjen. Vllau jemi dashur, çfarë të ka bërë ti ta humbish mendjen? Çfarë të ka bërë ti të shqetësohesh të rish pa gjumë? Çfarë të ka bërë ti, vllau jemi dashur, që të mos kesh nerva? Leni, largoni se nuk kam nerva të merrem me ju. Shpeshherë na ndodh t'ju themi fëmijëve tonë, e që ajo që nuk ke nerva të merresh me fëmijët, cila ka qenë arsyeja dhe shkaku që nuk i ke këto nerva? Vllau jem, atë ka bodha ki ndonjëherë një 5 minuta të vetme, që mos të zënë gjumi duke i mendu këto gjëra. Nëse nuk të ka bodha ki, kjo nuk është treguesi mirë. Andaj Othmani tha, kjo më ka shqetësu. Atëherë Ebu Bekri tha, edhe mund ka shqetësu diçka e tillë Othman. O vëllezër, a e kuptoni idenë e kreta saj çfarë dua ta ndaj me ju? Shqetësimi atij të parit ishte çka me bë me arrit dashurinë e Allahut. Ti tjetri shqetësim ditën e gjykimit. Othmani shqetësimin si me shpëtu. A e dini kush janë këto burra që i përmendim? Ebu Bekri, Omeri, Othmani, të garantuar me xhenet. Përkundër kësaj, ky ka qenë brenga dhe halli i tyre. Si duhet jetë brenga dhe halli jonë në dunjë? Apo duhet lejuar të vazhdojmë verbërisht të vrapojmë pas kësaj dunjës duke mos e ditë se ku dalim dhe ku do të mbarojmë? Atëherë i tha Ebu Bekri, tha, mos u shqetëso Othman, se edhe unë, tha, të njëjtën gjë e kam pas derisa ka qenë gjallë Resulullah, e kam pyet për këtë punë. Kur i tha, unë e kam pyet për këtë punë, Othmanit në fytyrën e tij shiheshin shenjat e gëzimit, u drejtua ka Ebu Bekri, tha, ja Ebu Bekr, tregom çfarë përgjigje ka dhënë Resulullah. Tha,
më tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush nga ju e pranon atë që nuk e pranoi axha ime Ebu Talibi, ka me shpëtuar nga gjitha këto. Çfarë nuk pranoi Ebu Talibi nga pejgamberi alayhi salam? Dëshmin la ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. Andaj ne dëshmojmë sonte se kemi pranuar nga pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë. Lusim Allahun e madh vëllezër të dashur, që Allah të na mundsojë ndryshimin brenda muajit